pastaj vijojmë zoti Saljani. Tani kjo hipokrizia sikur këtu ka disa ministra dhe gra dhe deputete që bëjnë të prekura kur një fjalë që nuk fyen në skënd, por është e përgjithshme, thuhet në këtë kuvend, ndërkohë që kur kryeministri juaj, kryetara e kuvendit, e cila është numri 2 në hierarkinë e shtetit, në seancën e dytë në cilën ne nuk ishim këtu, i drejtohet kur i vendos këtë për fjalën për mbarimin e kohës fjalës apo kush jeti këtu dhe nuk reagoni, kur i drejtohet dije ministres që keni këtu, ja ku e keni në media, i drejtohet me dorë që të pushoj kur flet kryetari i opozitës, dhe drejtohet në mënyrë pak etike ndaj varceve të veta, duke mos respektuar as institucionin dhe as një lloj etike tjetër, është pak e tepërt. Se shikoni pak kush reagoi tjetër dhe flet me etikë se mendohet këtu që ne duhet i respektojmë nëse flasin me zëtulët. Ku i guzonja që ishte këtu që kishte këtë librin dorë? Ka 10 fishuar pasurin e saj dhe të bashkëshortit saj. Zonja Bushka të dali se ka fitu gjyqin para 2 muajsh edhe nuk e kam thënë. Ka 10 fishuar pasurin, pra ndaj dele dhe bëngë tu si angjëll, por nuk është angjëll fakt. Zotria para folësim, në media 20 milion euro, vetëm një prej ortakëve të vetë duke marrë tendra. Mos flasim pra tjetrin me 10 radhëtime që kanë dalë gjithë tendrat e dynjas. Ky zotria që ngrihet edhe bën këtu si mish shqetësuari. Në përgjimet e prokurorisë italiane, të dali dhe të flasë, se pas ka ikë. Në përgjimet e fundit prokurorisë italiane, ku flitet për Ezar Taçin. Për ty e kam, hajte. Po, a jetë i zvëndës kryeministri që në përgjimet e prokurorisë italiane del... Po, për ty. A jetë i kryeministri... A jetë i zvëndës kryeministri... O ti, që unë këm, o ti... Shiko, mos mu drejto mua si këshu, or... O kone, mos mu drejto mua si kone, se mësuar me këta... Ju do rejtë për mundje, zoti Saljani, kujdes etikën... Zoti Saljani... Ndërpritet seanca për 5 minuta, ndërpritet seanca për të mbajtur qëndrim.